Ja pra miq, po vazhdojmë ta shpërndajmë hirin nëpër pemë, sepse vërtet është shumë i domosdoshëm. I ka shumë minerale të nevojshme për pemën, vërtet ka shumë gjëra të mira. Dhe unë e mbledh gjatë gjithë dimrit, hedhi një fuçi të shi dhe njërën në pranverë. Dhe siç e shihni dhe vetë këtu, hedhim edhe ato të vezëve, të pulëvës, lëvozhgat nuk i hedhim, i hedhim këtu, sepse edhe ato janë plot kalcium dhe plot vitamina për pemën. Shife, hiri është numër 1, sidomos vreshti e preferon shumë, por ja, shife, edhe këto, shife, është plot kështu. Kjo është shumë, shumë e domosdoshme për pemën, s'ke pse i hedh, sepse mesatarja rreth 500 kokra në vit, po 500 kokra bon ca gjëra të mira, edhe këto, edhe ja hedhim pemës, ja, kjo është ple. Mbushim kovat, siç i kemi mbush këtu, edhe ja shim vreshtit, pemëve, kujdo që t'i hedhim, një peme, po t'i hedhim nga këto, 2-3 kova kështu, një kilçe, është super, s'ka nevojë për ple, kimik fare. Vetëm hedhin nga këto, mos e hedh, hedha pemëve dhe i ke pemë të shkëlqyera. Ja të shi, do i hedhim, për shembull këtine mollave këtu. Ja bari si është bo. Këtine mollave dhe bohet kokra, ja, i kam harru ca kokra dhe i lë për qef. Shif, shife sa është kokra. Të shi, janë të harruara dhe ku i kemi verë. Nëse ne i hedhim, shembull, ja, nga këto 3 safa, ja, vetëm hedha aty, ja, 3, 4, ja. Nëse i hedhim 4 nga këto, me hi, nuk merresh me pemën pastaj. I hedhim edhe një kosh pleh, dhe është shumë okej ajo. Na bon prodhimin, ja i kam vu një rrush aty për qef. Edhe ki, që nga rrushi ditë pas ka vazhdu pak pjekjen. Por gjem lloj lloj gjëra të mira. Do i mbush edhe këto kumllat këtu rreth rrugës, gjitha. E me radhë, miq. Qa mollash. Shive mi. Qa mollash gjen hala. Miqtë e mi, mirëmëngjes. Shi qa mollash, i quajmë molla bahotje. Ka ra në tokë, është super molla. Këta janë super. Që kanë qenë në tokë, fantastike. Vazhdojmë të shpërnda hirin nëpër pemë, sepse kjo është numër njësh. Nëse ne i hedhim pemës nga 2 kilogram, s'ka nevojë për asgjë. Vazhdojmë të ushu plehun e hirit, por kemi edhe pak vresht, shi, të shi po thuaj i ka ra grethi, tu do bëj pak ven, është rrush pa mitke. Të shi është 100% i pjekur, ka hongër dhe gredha sa ka ndesh, të shi do t'i pastrojmë dhe shi, kjo është cilësi e parë të shi, pra atë lëndë që është nxjerr, bën një farë super, super raki tepër shijshme, sepse është omëltuar atje ke zban mo. Shiki, Victoria, është harruar këtu, është super rrush. Ja, mashallah është. Kemi vetë sheshin e bardhë të shi pa mbledh, edhe këtë do e mbledhim se është pjek, është prej 100%. I duhuri, të mbushim dhe një fuçi tjetër, për ditë. E do bëjmë një farë rakie super miq. Vetëm për vete, nuk kam për treg që mos keq kuptohemi. Bëj vetë për vete, dy fuçia, një me të bardhë dhe një nga ky rrushi i kuq. Dhe kështu miq, respekte marakli, e Zoti ju rujt gjithve familjet të juaja. Je mor Viktoria. Super. Kemi edhe pak ibrit nga ky i dimrit. Ky shkon deri kur zënë bora.